Përshëndetje gjithve, jemi sot në këtë takim të Komitetit Organizator të Lëvizjes Rinore për Integrim. Së pari dua të falenderoj gjithë se cilin për jush për angazhimin e jashtëzakonshëm që keni dhënë në çdo shkollë, në çdo gjimnaz, në çdo lagje apo edhe në njësitë që keni kontribuar, një angazhim i madh nga të rinj dhe të reja, të cilët pavarësisht situatës, presioneve, gjithmonë kanë treguar që janë aty për të marrë fatet e vendin dorë dhe mbi gjitha për të vazhduar dhe për të kontribuar që vendi jonë të eci përpara. Ne kemi diskutuar me njëri tjetrin situatën e vështirë ekonomike, po mbi gjitha shpopullimin e madh që po i ndodh vendit tonë nga bashkëmoshatarët tanë, nga miq, nga njerëz, nga çdo njeri që njohim. Arsyet janë të shumta dhe ju e dini, kemi diskutuar për shkak të mungesës e një arsimi cilësor, për shkak të lidhjes e arsimit me tregun e punës që më mbrapa nuk të garanton një punësim të mirë paguar apo një punësim në profilin e në degën në cilën keni mbaruar. Këto e shumë probleme të tjera të cilat janë shqetësim madhor për ju, por edhe për familjet tuaja. Prandaj misioni jon si Lëvizje Rinore për Integrim, si Parti e Lirisë, pa diskutim është mbështetje e jashtëzakonshme për të rinjt dhe për të rejat, por nga ana tjetër edhe ofrimi i alternativës së rinisë për të garantuar që të rinjt dhe të rejat të qëndrojnë në Shqipëri, të ndërtojnë të ardhmen këtu, por mbi gjitha të kenë besimin, të kenë shpresën se bashkë mund t'ja dalim edhe bashkë do sillim ndryshimin që duam. Kështu që pa humbur kohë, dua t'ja kaloj fjalën kryetarit të partisë, zotit Ilir Meta. Për mua është i kënaqësi që të ritakohemi me ju në një moment të rëndësishëm, kur jemi në prag të konventës kombëtare të Partisë Lirisë, e cila do të zhvillohet 29 tetor, dhe që do të miratoj përfundimisht programin themelor të Partisë Lirisë, statutin e saj, do të përcaktoj qëndrimet e saj strategjike, në veçanti angazhimin e saj madhor për referendumin dhe referendumet si rruga e vetme për të rikthyer fuqin, dinjitetin, popullit të Shqipërisë dhe çdo qytetari të këtij vendi, dhe mbi gjitha për të garantuar në mënyrë të përhershme llogaridhënien, e cila është rrëzuar për tokë prekosh në këtë vend dhe në këtë shtet, dhe mbi gjitha për t'ja hequr Shqipërinë oligarkëve, të fortëve, bosëve të krimit të organizuar dhe për t'ja kthyer të rinjve. Dhe vetëm për t'ja kthyer Shqipërinë të rinjve, por njëkohësisht për të kthyer buzëqeshjen prindërve, gjyshërve, shtëpitë dhe vatrat e cilve kanë ardhur nga viti në vit duke u zbrazur nga fëmijët, niprit dhe mbesat e tyre. Para se të vija këtu, takova rastësisht një pedagog të nderuar që dikur më ka dhënë edhe mua mësim, edhe për e pyesja për situatën në universitet, në departamentin tonë, tha. Para 60 vjetësh, për 200 vende kuota për master, aplikonin 500-600 student, ndërsa aktualisht nuk kanë kërkuar as 40. Kur flasim për Universitetin e Tiranës dhe një nga fakultetet më me traditë dhe më me interes për të rinjt dhe për të rejat, pse ju e kuptoni vetë dhe gjithë ata që na dëgjojnë e din shumë mirë se si po thahet Shqipëria dhe shoqëria jonë nga të rinjt edhe nga të rejat, nga elementi më jetësor dhe më vital i një kombi dhe i të ardhmes së tij. Së ndodh me regjistrimet në shkollat e mesme, së ndodh me regjistrimet në shkollat nënvjeçare, së ndodh
gjithashtu edhe me regjistrimet në parashkollor, edhe se zhëndodhe edhe në, me qënë se kemi edhe kristianin këtu, se zhëndodhe edhe në maternitete. Për mënda kristianin njësë është mjek në këtë fush, po me që është nga fjeri dhe më kujtua një shkrim shumë serios për para pak ditësh, se si kishin rënë në mënyrë aqë drastike lindjet në maternitetin e fjerit që është një nga është qarku i dytë më i rëndësishëm i Shqipërisë në një kohë shumë të shkurtër. Ndaj është koha për të bërë gjithçka, për të rikthyer demokracinë, për të rikthyer lirinë dhe për të mbajtur të rinjtë dhe të rejat këtu dhe njëkohësisht edhe për të rikthyer sa më shumë mundemi nga ta që ikën nga mungesa e shpresës, e përkrajës, e mbështetës, e mbështetjes nga ana e shtetit dhe qeverisë, por njëkohësisht edhe nga mos frymëzimi për shkak të ish opozitës. E në këtë drejtim mendoj se lëvizja rinore për ndërgrim ka një rol shumë të rëndësishëm edhe historik për të luajtur. Kemi patur i debat në kuadrin e zhvillimeve të reja dhe vetë krijimit Partisë Lirisë se ç'do të bëjmë me organizatën rinore. Dhe konkluzioni ka qenë edhe është që lëvizja rinore për integrim është një nga gjërat më të bukura dhe më pozitive që ka patur Shqipëria gjatë tyre 30 viteve dhe ka dhënë shumë shpresë, shumë frymëzim të rinjve edhe të rejave dhe duhet pasi diskutim të vazhdoj jo vetëm për shkak të një trashëgimie shumë pozitive të së kaluarës, por mbi gjitha edhe për atë fakt që ne e vlerësojmë shumë që ka një potencial të jashtëzakonshëm për të rikthyer shumë herë më fuqishme si zëri më i fuqishëm i trinjve dhe të rejave, i gjimnazistëve, i studentëve, i intelektualëve dhe i profesionistëve të rinj. Dhe natyrisht që për këtë kërkohet të më shumë mbështetje nga ne dhe ju duhet ta dini për gjithë ata me cilët takohemi ndoshta për herë të parë se kam qenë dhe mbetem mbështetësi më i madh i trimve dhe do të vazhdoj të jem akoma më shumë. Ndaj ju ftoj të jepni mendimet tuaja lidhur me programin për rinin në kuadër të programit për Partinë e Lirisë. Të jepni mendimet tuaja lidhur me fuqizimin e rolit të trimve në të gjitha institucionet vendimarrëse të kësaj force politike. Sikur se kam theksuar për para kemi një sfit madhe, që janë zgjedhjet vendore, që po trokasin. Për mua, Tirana është shesh beteja kryesore, sepse nëse nuk fillon ndryshimi nga Tirana, nga do të filloj ndryshimi. Nuk dua as pak të nëmblepsoj qytetet apo rajonet e tjera të Shqipërisë, po kur e ndjejmë rrudhjen nga trinjt e nga të reja në Tiranë, si që përmënda edhe rastin e të dhënave që më dha ish pedagogu dhe që shumë prej jush i ndjejnë në çdo fakultet apo në çdo shkollë që jeni, atëherë është shumë e vështirë që kjo gjë të ndodhi në qytete ku pothuajse nuk ka fare të rinj. Madje ka raste në Shqipëri, ka bashkinë Shqipëri, ku ka më shumë mësues se sa nxënës. Edhe i mbajnë thjesht për në vend të punë apo sepse u vjen keq që ti heqin nga puna. Është edhe kjo një edhën kokfort. Dhe të rinë do të kenë zërin e tyre të fuqishëm në Këshillin e Bashkisë së Tiranës, po edhe në gjithë këshillat e tjera. Dhe sikur se e kam deklaruar më parë, të paktën gjysma e kandidatëve për Këshillin e Bashkisë së Tiranës do të jenë përfaqësues të trinjve
edhe të trejave, në mënyrë që zëri tyre të dëgjohet fort dhe drejtat e tyre të mos në përkëmben më dhe të ndihmohen për të përballuar koston e lartë të jetesës që ju e ndjeni shumë mirë. Ju e dini shumë mirë ata që janë studentë dhe vetëm ata se sa është rritur qiraja një apartamenti në Tiranë. Ju e dini shumë mirë se si funksionon transporti, ju e dini shumë mirë situatën me trafikun dhe sa kohë ju duhet të humbisni, me ndotjen edhe me shumë e shumë problematika tjera, përveç atyre që kanë të bëjnë me mbarvajtjen e universitetit dhe të shkollës dhe me cilësinë e edukimit. Shpresojmë dhe kërkojmë qeveria të plotësojë më njëherë urgjent kërkesat e pedagogëve, pasi është tërësisht e mundur, kërkesat e tyre janë të drejta dhe të logjikshme dhe të realizueshme plotësisht. Thjesht mjafton që qeveria të mos vjedhi më ose të mos vjedhi kaq shumë për të plotësuar disa kërkesa minimale. Është çështje prioritetesh, nuk është çështje mundësish. Ju e dini shumë mirë aferat e rënda me inqineratorët që vidhen fondet dhe taksat e qytetarëve dhe inqinerator atje nuk ka dhe s'mund të kishte, sepse është konceptuar si një aferë për të vjedhur dhe jo si një aferë për të rritur shërbimet ndaj qytetarëve. Aferat e tjera që nuk mbarojnë çdo ditë, investime luksoze në kohë krize, i kërkohet qytetarëve të kursejnë, por qeveria për vete nuk kursejnë. Kryeministri për vete nuk ka se si të kursej. Një lajmë me fundit është që Maqedonia mori pjesë dhe mos marë pjesë në një aktivitet ndërkombëtar, ku përfaqësoi vendi, për të reduktuar disa shpenzime që i gjykoi jo si të nevojshme dhe për të treguar solidaritet me situatën energjetike në raport me qytetarët që përballojnë këto vështirësi. Këtu ndodh tërësisht e kundërta. Ndaj, ne jemi të angazhuar për t'i dhënë goditje në themel këtij sistemi që e ka artikuluar vetë qeveria dhe vetë ministri i Brendshëm që duhet jetë kryesori në luftën kundër krimit, se nuk ka zhvillim pa krim. Ju keni dëgjuar këtë gjë. Jo. Krimi është një kancer për zhvillimin e një vendi, të një shoqërie të qëndrueshme. Shqipëria është vendi i parë për numrin e burgosurve në Europë në raport me popullsinë dhe në rajon. Pse? Sepse nga mungesa e shpresës, nga mungesa e shanseve për të punësuar, e mbështetjes nga ana e shtetit, nga ana e qeverisë, nga ana e pushtetit vendor, shumë të rinë pa shpresë hyn dhe bëhen pre pa dashje, pa vullnetin e tyre e rrjeteve kriminale. Edhe ndodh pastaj që për 10 grama shashe dhe për në një gjë tjetër, ata janë burg. Ndërsa ndodh që ata që drejtojnë gjithë këto operacione, apo jo, marrin leje, investojnë, pastrojnë paratë e kështu me radhë, pse? Sepse kanë mbrojtjen e qeverisë. Nuk duam të shohim më të rinj që largohen nga vendi duke rrezikuar jetën si dikur në 90-të e 91-shin me gomone. Përkundrazi, duam të shohim të rinj të cilët aftësohen çdo ditë, të cilët mbështeten çdo ditë nga shteti, nga qeveria, nga pushteti vendor, nga gjithë shoqëria, në mënyrë që ata të çojnë vendin përpara. Ndaj prioriteti jon do të jetë mbështetje për të rinjt, jo vetëm fushën e edukimit, por të inovacionit, të teknologjisë, të startupeve. Ju keni patur një program shumë të mirë, Mëso dhe Fito, i cili është shumë i rëndësishëm dhe cili ne duhet ta rivitalizojmë në mënyrë që vërtet ne të rinjve të japim mundësinë edhe të mësojnë, edhe të fitojnë eksperiencë, edhe të kenë mundësi për eksperiencën që fitojnë të marrin një shpërblim dhe në këtë mënyrë të rriten, të edukohen dhe të formohen profesionalisht. Në Shqipëri ka një shkollë të jashtëzakonshme profesionale që ka bërë qeveria austriake në Shkodër, Peter Mainger. Po vetëm se ka i problem se shkolla është kaq e mirë sa që ata të gjithë i kanë jashtë, rrezik nuk ngelet asnjë këtu. Qoftë për të ndjekur studimet, qoftë si profesionist. Modeli jon është dhe orientimi jon është të garantojmë një cilësi të tillë, po jo me qëllim për ti nxjerr jashtë, dhe ata i kanë jashtë nga mungesa e perspektivës dhe mundësive këtu,
po për t'i mbajtur trinjt dhe treja tona këtu, dhe ikosisht për t'u dhënë atë formim profesional, cilësor, dhe jo një formim thjeshtë si profesor. Ndaj, mbështetja për arsimin do t'jetë kryesore dhe do t'jetë vendimtare. Në këtë drejtim do të mbështesim edhe gjithë iniciativat e studentëve për të përmirësuar kushtet e tyre. Nuk kërkojnë asgjë më shumë pedagogët tanë dhe studentët tanë se sa bën qeveria e Kosovës apo se sa bën shteti i Kosovës sot për pedagogët dhe për studentët e tij. Dhe ne kemi mundësitë edhe shumë herë më të mëdha se ata, por për këtë gjë duhet të luftojmë korrupsionin e qeverisë aktuale dhe në tërsi gjithë sistemin korruptiv që mbizotëron sot në vënd. Jemi përpara i sfide për të patur një Shqipëri të trinjve dhe për trinjt, e cila rrit, lind, rrit dhe edukon njerëz lirë, jo vetëm trinj profesionist, por edhe garantues të demokracisë me një edukat qytetare shëmbullore, njerëz që mendojnë të lirë, që besojnë të lirë, që ndihen të lirë dhe të pa intimiduar nga askush për mendimet e tyre, për idet e tyre, dhe ikosisht edhe që ëndrojnë të lirë, se kjo është qeveri që kërkon edhe ëndrat tua vras edhe tua gjymtoj trinjve edhe trejave të Shqipërisë. Shumë prej jush jeni dëshmitar të politizimit ekstrem të shkollave, për fat keq shpesh të drejtuesve të tyre, të sistemit të rryer të patronazhimit, ku nuk i jepet prioritet të vërtet vlerave, meritave të trinjve, por shpesh i jepet prioritet angazhimeve të tyre të sforcuara, rinore, politike apo partijake. Ndaj, besoj se së bashku në disa muaj do të bëjmë të mundur që të gjithë ta besojnë këtë që unë besoj plotësisht sot, se Shqipëria do të jetë e të rinjve, se ky dimër demografik që ka pluar vendin tonë prej kaq vitesh do të marrë fund, edhe ne do të hymë në rrugën e dur të një zhvillimi shumë të shpetë, shumë të qëndrushëm, që s'mund do të kur pa energji tuaja të shpërthyra. Faleminderit. Mirë,